me këngë në kthehun, fakt edhe ne u kthyem. Edhe ne jemi kthyer në fakt e vërtet, por do të kthehemi fuqishëm, sepse do të flasim për dy këngëtaret me famë ndërkombëtare, por që janë shqiptare, Bebe Rexha dhe Rita Ora. Shefi, që këto të dyja shkojnë dhe kanë marrëdhënie ja, si të mira. Janë si motra vërtet, shkojnë vërtet shumë mirë, dy këngëtaret e famshme me origjinë shqiptare, Rita Ora dhe Bebe Rexha kanë treguar prej kohësh se kanë një marrëdhënie shumë të mirë me njëra tjetrën. Madje ato e mbështesin njëra tjetrën me projektet e tyre të reja muzikore dhe bëjnë këtë gjë publikisht. Para disa orësh, Bebe ka publikuar këngën e saj më të re, Sacrifice, dhe në fakt kënga do fjalë është pritur shumë mirë nga ndjekësi dhe u pëlqye me njëherë. Madje edhe Rita Ora si ka pëlqyer aq shumë sa e ka publikuar në Insta Story. Siç bën tek e fundit edhe këngëtarët mike shqiptare, po themi me njëra tjetrën që publikojnë këngët e njëra tjetrës. O zot, kjo ishte ajo që më duhej tani. Jam e fiksuar me të, shkroi Rita Ora krah një pjesë të klipit muzikor që postoi në fakt. Gjithashtu kujtojmë se edhe Bebe ka treguar në një video live me fansat e saj në Instagram, tregoi se ishte e fiksuar pas këngës së re të Ritës. Kishte dy informacione në fakt për Bebe Rexhën sot, duke qenë se informacioni që vendosa ta minimizoj, po themi ta kursej për dëgjuesit, duke qenë se ishte më prioritar kënga e Bebe Rexha, sa ju bën shumë video live. Te kam pyetur për video live se bën po, Instagram, po. Por në fakt sa i ka ndodhur çudia. Po çfarë ndodhi kësaj radhe? Kjo ka një natyrë që ndoshta këngëtarë të tjerë të njohur nuk e kanë shumë. Kjo ftojnë edhe fansat për komunikim të drejtë për drejtë në video live. Mirë, po. Po, bukur fort. Çështja është që Bebe ndonjëherë e tepron me zhveshjet e saj. E kemi parasysh Beben, po kësaj herë ka qenë në një video normale, po themi, dhe i ka hyrë një fansi, i ka bërë gjithmonë me veprime të turpshme në fakt përpara Bebe Rexhës dhe është shokuar. Ishte lajmi i ditës që po ishte ku hyri ky fansi, hyri live në Instagramin, po në Instagramin e Bebe Rexhës. Pra Bebe Rexha po bënte një video live. E ke parasysh atë opsionin që ti thret fansat ose një person ç'a bësh dyshe, po themi, video live. Kjo thirri një fans, pasaj fansi çfarë nuk bëri, me pak fjalë u zhvesh fare dhe Bebe në këtë rast. Ndoshta dhe Bebe Rexha u shokua, kështu që ka përshtypje le ta marr një lloj mësimi, por kjo tregon tek e fundi thjeshtësinë, natyrën e thjeshtë që ka Bebe Rexha për të komunikuar sa më haptas me fansat e saj, po ja që ja zë çfarë ndodhi. Zhvishu ti, zhvishu ata. Ne të zhveshëm gjatë gjithë vitit. Kështu që ata marrin frymëzim nga idhulli i tyre që në këtë rast është Bebe Rexha, po kështu që do duhet të jap një shembull. Unë mezi po pres për të dëgjuar këngën e re, kështu që me të drejtë, në fakt sepse Sacrifice do të jetë një këngë që do të na shoqërojë gjatë në programin Kënga Juaj për gjatë gjithë këtyre puntatave nga sot e në vim.